Ndërkohë kemi një situatë të nxehur edhe në Preshev, duket se shqiptarët aty po protestojnë, Serbia po tenton të bëjë një pastrim etnik, ka nisur me pasivizimin në, le të themi, në Medvegja apo edhe në Bujanovsk. Si e keni parë këtë situatë? Ka disa vite që institucionet e pra shtetit sërb ka filluar pasivizimin e adresave të qytetarëve të tyre, pra të qytetarëve shqiptarë të cilat ose jetojnë jashtë vend ose jetojnë në Kosovë. Kjo është një metodologji e cila në heshtje bëhet spastrimi etnik i atyre pjesëve dhe qëllimi i tyre është që Të të minimizojnë zbulohet, shqiptarët, pra. të minimizohen shqiptarët Komuniteti i katërt më i madh, në mos gabojmë. dhe të mos ketë influencë në komunat ku jetojnë me shumë shqiptarët. Prandaj protesta e tyre në ditët e sotme, po dhe të kaluarën, janë të drejta dhe unë besoj që e drejta është në anën e tyre dhe ne përkrahim këto protesta nga se janë protesta paqësore dhe ato nuk drejtojnë kundër askujt, por është kërkesë e drejtë legjitime të cilën u garanton edhe vetë Kushtetuta e Republikës së Serbisë. Si e shihni situatën? Ka patur edhe një, le të themi, koordinim midis forcave amerikane, ka qenë një stërvitje përbashkët me Kosovën edhe me Shqipërinë? Serbia tashmë është vend pjesë e Aleancës Mediatlantike, pra vend i NATO-s. Dhe me vetë faktin që Kosova synon që nënetarën në sa më të afër tjetë pjesë e Aleancës Mediatlantike, dhe kur kjetë parasysh që Kosova dhe Shqipëria jenë ngjitas mes veti, pra është një momentum i mirë që forca speciale të dyja shteteve të bashkëvendisin operacionet e tyre dhe çfarë do të kërkohet nga ana politikë bërëse të jenë në kytë detyrës. Unë i përgëzoj forca shqiptare dhe ato kosovare të cilat zbashku pa disa ushtrime të cilat ishin në vazhgim të Shtetet Bashkuara të Amerikës. Tashmë Shqipëria dhe Kosova jo vetëm që kanë konsumuar pasë, po tashmë janë në gjendje që prodhojnë pasë edhe siguri. Jo vetëm në Kosovë dhe në Shqipëri, por dojnë kontribut edhe në rajon, ashtu si që kanë dhënë deri më sotë. Profesor, unë të falenderoj shumë që ndam së bashku disa zhvillime të fundit që lidhen me situatën politike në Kosovë dhe jo vetëm, si dhe me çështjen e sigurisë. Kënaqësi shumë që të kisha. Nësinja. Miq të dashur, kësaj hapësire aktualiteti erdhi fundi, unë do t'ju lë takimin e radhës nesër. Deri atëherë, miru takofshim.